Rikthehemi përsëri në studio, zoti Lamallari, ministria që ju jeni pjesë, padyshim që ka një spektër të gjerë, por duan ndalen pak tek lufta ndaj krimit organizuar dhe grupeve kriminale. Si ka qenë gjatë vitit 2023? Ajo çfarë vlen për të theksuar në luftën kundër krimit organizuar, është pikërisht goditja e grupeve kriminale të përfshirë kryesisht në lëndët në trafikun e lëndëve narkotike, e kombinuar kjo dhe me operacionin Tempulli dhe operacionin sundimi i ligjit, të cilat u lançuan në gjysmën e dytë të vitit që lam pas, të cilët kishin në fokus pikrisht ata element kriminal që përfitonin në mënyrë të paligjshme dhe tejet kriminale ndaj kategorisë më vulnerabër që janë pikrisht të rinë në shkollë, dhe operacioni sundimi i ligjit, i cili vuri në shënjesë pikrisht ata element kriminal të cilët janë të përfshirë në mbajtjen, trafikimin e armëve të zjarrit, në drogat e forta, apo edhe armët edhe lëndë të tjera të paligjshme, kryesisht droga. Dhe janë gjithashtu edhe sasi parash të sekuestruara, të cilat sigurisht lidhen me aktivitetet e tyre kriminale, kryesisht ato që kanë të bëjnë me shitjen dhe trafikimin e lëndëve narkotike. Thënë kjo, në shkallë kombëtare, kemi një numër të konsiderueshëm grupesh kriminale, por edhe në nivel autoresh, të cilët kanë vepruar pranë mjediseve shkollore, të cilët janë arrestuar dhe nuk mund të ndarë veçmas, pasi kemi si goditjen e elementit të organizuar për kriminal, kemi nga ana tjetër dhe ata elementet cilët thash u goditën dhe vazhdojnë të goditën falë operacionit Tempulli. Ajo çfarë është një tjetër element për të theksuar, është pikrisht dimensioni ndërkombëtar, bashkëpunimi në rritje me agjensitë më prestigjioze ndërkombëtare të bashkëpunimit policor, kryesisht me Interpol, por dhe me Europol. Bie në sy në fakt. Ka një lloj qase një dinamik ndryshe. Kemi një qase sigurisht kryesisht me Europol në raportet dhe me ekstradimet. Kuptojmë. Ndërko, për të kaluar të një tjetër diskutim, me qënëse jemi të bashkëpunimin ndërkombëtar, Sky dhe EncroChat, biseda që janë përdorur nga grupe kriminale shqiptare, por edhe ndoshta dhe eksponent të sferave të ndryshme në vend. Në cilën fazë jemi dhe a shërben këto si një ndicie e rëndësishme e hetimeve ku është përfshirë dhe policia dhe të vetë pastrimi? Ka qenë një çështje që është bërë her pas edhe politike. Çfarë është duke ndodhur me vetë pastrimin e policisë së shtetit? Mendoj që është gjëja më e drejtë dhe e duhur në fakt që po ndodh. Kjo e parë njëkohësisht edhe me atë nismë të qeverisë shqiptare dhe Ministrisë së Brendshme për të mbështetur nga ana tjetër pjesën e shëndosh të policisë së shtetit. Pam vetëm pak ditë më parë ku falë mbështetjes së kryeministit u lançuan dhe 92 fituesit e parë të thirrjes pra për mbështetje me apartamente me kredi, me kushe shumë lehtësuese për ata punonjës të ri të policisë së shtetit, dhe nga ana tjetër kemi dhe zotimin për të vijuar në këtë drejtim, për të ofruar 300 apartamente këtë vit, dhe 500 apartamente të tjera, duke mbyllur kështu numrin e evidentuar të punonjësve të cilët kanë nevoj për një mbështetje të tillë. Kjo e parë gjithashtu e lidhur ngushtë dhe me përmirësimin e kushteve të trajtimin financiar, por edhe statusin social të punonjësve të policisë së shtetit. Mos harrojmë që ne përmbyllëm një detyrim të kahershëm ndaj punonjësve të policisë lidhur me detyrimet që lidhen me ushqimin që garantohet nga ligji. Dhe ajo çfarë është lajmi më i mirë në fakt për çdo punonjës policie është pikrisht rritja e konsiderueshme, rritja më e madhe e pagave të punonjësve të policisë. Qofse kemi shifrat ta themi, zoti Lamallari, nuk mund të apo varet me grada për momentin, para syve sepse ne kemi marr pra standardi që qeveria ka anoncuar, ka qenë pikrisht paga mesatare 900 euro, që do thotë përfitojnë punonjësit e policisë shtetit, përfitojnë punonjësit e forcave të armatosura, të gjitha ato elemente të sigurisë në vend, por këtu përfshijmë dhe mjekët dhe uniformat e bardha në bluzat e bardha në përgjithësi, por dhe administrata në sjetër. Kështu që nëse ne themi paga mesatare 900 euro, dhe këtu kemi dhe një buxhet të alokuar për 400 milion euro nga në buxhetin e këtij viti, që do thotë policia e shtetit sigurisht do të ketë një pjesë të konsiderueshme, të rëndësishme,
për të quar kështu një trajtim sa më dinjitos të punonjësve të policisë me një pagë që pikrisht është motivuese, por është njëkohësisht edhe vlerësuese për punën dhe mundin atyre punonjësve në uniformë, të cilët me përkushtim dhe me nder i shërbejnë qytetarëve shqiptarë dhe vendit tonë. Nga ana tjetër, kjo nuk do të thotë se ne njëkohësisht nuk po i kushtojmë rëndësi anës tjetër të medaljes, që është pikrisht forcimi më tej i standardeve të policisë shtetit, në mënyrë që kytjet eksakt institucionit të cilë kur shqiptarët i referohen Bashkimit Evropian kanë parasysh, është pikrisht policia e shtetit, janë aktorët e parë që përgjigjen thirrjeve për ndihmë të qytetarëve. Thënë kjo, ne kemi dhe po vijojmë nismën e lançuar pak më parë për vetpastrimin e policisë shtetit, mi shruar konkretisht me urdhrin e ministrit Brendshëm për plotësimin e formularëve të vetë deklarimit. Kujtojmë këtu që nesër është afati i fundit, ka edhe disa formularë të tjerë të cilat duhen plotësuar dhe përfunduar brenda afatit. Pra që policët ose drejtuesi duhet të thonë kanë përdorur ose jo. Kjo është për ta sjellur për opinionin publik. Të çdo lloj grade dhe niveli, sigurisht, por ajo çfarë është e rëndësishme çdo gjë do të merret në konsiderat. Plotësimi ose mos plotësimi dhe të dhënat e reflektuara aty dhe verifikimet që më pas bëhen dhe bashkëpunimi që ne kemi edhe në këto momente që flasim me partnerët ndërkombëtarë. Por do quhet, pra mund të largohet nga uniforma blu një polic, një drejtues, një oficer e tjerë, nëse ka përdorur apo thjesht e ka patur, nuk e ka përdorur. Si kategorizohet? Atë ka dy se ka shumë interes ka marrë. Ka dy momente që duhet sqarojmë. Përdorimi në vetvete nuk përbën vepër penale në asnjë vend të Europës. Për faktin e thjesht që këto janë teknologji të shumë të vona dhe ligjet në përgjithësi evoluojnë me kalimin e kohës pasi konstatohen fenomenet caktuara. Thënë kjo, përdorimi në vetvete nuk përbën vepër penale, por nga ana tjetër ne kemi një moment shumë të rëndësishëm ku Shqipëria është treguar shumë proaktive duke u rreshtuar krah vendeve të Bashkimit Evropian, të cilët me gjithë mungesat mangësit ligjore, vendosen për t'i dhënë një mundësi për shfrytëzuar pikrisht këtë mundësi të artë për forcimin e bashkëpunimit të agjencive ligjbatuese, që do të thotë sekuestrimin e këtyre pajisjeve dhe marrjen e të dhënave të cilat mund të çojnë edhe në indicie pra për aktivitet të dyshuar kriminal. Por, ajo çfarë unë duhet të theksoj këtu, është pikrisht formulari i vetë deklarimit përbën një dokument zyrtar dhe çdo informacion i pasakt, pra i pa vërtet, i deformuar, i pa plot, i pasqyruar aty, përbën skelje ligjore, ashtu si për çdo dokument tjetër zyrtar. Kujtojmë kohë më parë që ne patëm dhe formularët e dekriminalizimit të cilët u plotësuan nga zyrtarët e lartë dhe nga parlamentarët. E njëta filozofi aplikohet në këtë rast për aktorët e sigurisë, pra punonjësit e policisë së shtetit, të cilët janë pyetur nëse kanë poseduar ose nëse kanë pasur akses në platformat të tilla. Pra, në vetvete informacioni i paplotë kush gënjen me çfarë do përballet? Çfarë penaliteti? Gjob, largim, ulje grade? Absolutisht kjo është nëse lexojmë dhe rregulloren e policisë së shtetit përbën shkak për pra konsiderohet shkelje e rënd disiplinore dhe përbën shkak për parashtim të mënjëhershëm nga policia e shtetit, por nga ana tjetër ajo çfarë është më e rëndësishme është që çfarë bëhet mbi informacionin që rezulton më pas në raport me bashkëpunimin vendas, pra me aktorët që aktualisht policia e shtetit në vetvete dhe aktorët e tjerë shërbimet informative po dhe organi i prokurisë. Patjetër, duke koordinuar edhe me ato të dhënë që ju keni marrë nga partnerët ndërkombëtare dhe bashkëpunimi kanalet ndërkombëtare që po shfrytëzohen dhe do të thellohen më tej. Zotë Mallari, kam edhe dy pyetje, dy çështje të tjera që dua t'i diskutoj pak me ju. Gradat kanë qenë një problem i hershëm në policinë e shtetit, flitej e pasere që ishte një mekanizëm i cili bllokues, nuk lejonte rritjen e efektive të cilët kanë ambicie, oficerëve të cilët synonin që të rriteshin edhe në këtë skem karriere në policinë e shtetit, zoti Balla sot ka deklaruar që do rishikohet apo jo. E sjellim pak dhe këtë pikë. Absolutisht, ecuria në karrierë jo vetëm në policinë e shtetit, kudo, në çdo fushë profesionale, është një kusht i panegocueshëm,
për këdo që do të shërbej me dinitet dhe me ndeshmëri, dhe kur ai shikon mundësit reale për të përparuar në karrierë, fal rezultateve dhe integritetit të ti personal, atëherë kjo është dhe suksesi garantuar i çdo organizate. Thënë kjo, dhe për policinë e shtetit, krahas atyre nismave shumë të rëndësishme që unë përmenda më herët, pra si trajtimi, përmisimi i trajtimit financiar dhe statusi social-ekonomik të punonjësve të policisë, e kombinuar kjo dhe me reformën e vetpastrimit të policisë shtetit, ecuria në karrierë gjithashtu është një element shumë i rëndësishëm i cili i shërben pikrisht forcimit të mëtejshëm të organizatës së policisë shtetit dhe rrjedhimisht dhe besimit të shtuar të qytetarëve shqiptarë tek policia shtetit. Nuk mund të pretendojmë të kemi një polici efektive dhe demokratike dhe të shëndosh, kur nuk u garantohet suksesin karrierë, progresin karrierë, bazuar në meritokraci, patjetër. Pra meritokracia, nga ana tjetër, ajo çfarë përmendi në analizën e vitit kaluar, pra ditën e sotme me ministri, ishte elementi shumë i rëndësishëm i dinamizimit dhe energjizimit të policisë shtetit, pra ku kërkohet një rritje e performancës në drejtimet caktuara, pra prioritetet e lançuar, anoncuar nga ministri Brendshëm, po nga ana tjetër dhe nga qeveria shqiptare, ku përmendëm ne sigurisht më herët dhe jo vetëm luftën kundër krimit të organizuar, por një element shumë i rëndësishëm është dhe realiteti i ri me cilin sot shqiptarët krenohen, pra turizmi i shtuar, kemi 10.1 milion turistë të cilët kanë vizituar Shqipërinë vitin e kaluar dhe kjo shifër me shumë gjas do të rritet akoma më tej. Patjetër, është një sfidë edhe për dhe një sfidë për policinë, kryesisht për policinë kufitare. Kjo e kombinuar edhe me goditjen e elementeve të krimit ndërkufitar, që ka prokuruar pikërisht me reformën e marrës fundi nga policia, pra nga Ministeri i Brendshëm, për dhënien e atributeve të policisë gjyqësore për policinë kufitare, pikërisht për të goditur gjithë çdo formë të krimit ndërkufitar. Pra të gjitha këto reforma të cilat përputhen me prioritetet madhore të qeverisë shqiptare, të cilat policia e shtetit duhet i përgjigjet, po ashtu dhe në përmbushje të pritshmërive të qytetarëve, janë dhe sfidat për të cilat ne kërkojmë që policia e shtetit të ecë përpara. Një tjetër çështje që dua ta ndaj me ju, por edhe me publikun, dua të bëj një pyetje në lidhje me 21 janarin, arma që dyshohet se vrau Aleksnikën. Çfarë do ndodhë? Do shkojnë në Itali për ekspertizë? Ta shrim pak këtë që tha zoti Balla ditën e sotme. Ajo çfarë është lajmi i shumë pritur për kaq vite në fakt, është ky vendim i gjykatës të Strasburgut, i cili i vë emërtimin e drejtë dhe të duhur asaj çfarë ndodhi në mes të ditës ku ne të gjithë e kemi parë. Është krim shtetëror, i cili ka përfshirë hierarkinë më të lartë dhe ka pikërisht bllokim të zbardhjes, parezim, neutralizim të organeve kompetente për të bërë detyrën e tyre. Sot nuk jemi në këto kushte. Me dhënien e këtij vendimi të gjykatës së Strasburgut, është tashmë e ditur si detyrim kushtetues dhe ligjor për gjithë organet ligjbatuese, përfshi dhe organin e akuzës, pra e prokurisë, të bëjnë detyrën e tyre, ku sigurisht policia e shtetit e ka shumë qartë të gjithë kryen e veprime të duhura, të cilat nuk janë kryer aso kohë. Përfshirë këtu dhe bashkëpunimin me shtetin fqinj, për kryen e analizave forenzike lidhur me element të blokuar në vendngjarje. Që do thot këto element për ata që nuk e kuptojnë gjuhën teknike? Të cilat në mënyrë të sakt, katërciprisht të besueshme, provohen në mënyrë laboratorike nga ekspertët, të cilat thonë fjallën e fundit, se nga vinë këto element. Pra, është një vrasje të aserën për publikum, do shënë nuk e di. Aleksnika ka mbetur vrasje pas bardur, ende, indjeri Aleksnika, apo jo, 21 janar 2011. Pikrisht... Kjo ekspertiz do saktoj e kujtë është arma, apo jo? Apo... Nga gjykata e Strasburgut kishim frymën e asaj çfarë ndodhi. Po, po, e kam të kjo italisë, pra... Nga ekspertiza... Ekspertiza... Mjeko ligjore, shkencore atje, do përsektoj qëfarë? Kemi pikrisht fjallën e fundit të ekspertve për të faktuar pikrisht atë qëfarë në themi. Pra, gjykatës Strasburgut tha shkrim shtetëror, dhe kjo
është prova, këto janë provat e rëndësishme për një proces gjysor i cili ka vonuar, ka vonuar shumë, por unë besoj që nuk i ka ardhur koha që të... Ekspertiza kur do të vi? Kjo është çështje. Ikë nesër e pastaj kur mund të ketë përgjigje? Siç e njoftohet edhe ministri, për 2 ditë kemi ekspertët shqiptarë të cilët shkojnë atje në Itali, por sigurisht kjo merr kohën e vet të nevojshme për kryen e ekspertizë, ekzaminime laboratorike nga ekspertët kriminalistikës dhe më pas kjo i shërben sigurisht si një provë shumë e qëndrueshme në një proces gjyqësor të padiskutueshëm. Zoti Lamarar, faleminderit që ishit në studio live. Nuk kemi shumë kohë, di ju keni shumë çështje për diskutuar, po besoj do kemi mundësi edhe në emisione gjatë vitit të shqyrtojmë bashkë pas herë sapo të ketë të tjera zhvillime. Faleminderit shumë, faleminderit.